Partia Agrare Ambientaliste ka finalizuar së fundmi një marrëveshje me Partinë Demokratike në lidhje me zgjedhjet e përgjithshme që pritet të zhvillohen në 25 prill. Sipas së cilës, kryetari i kësaj force politike, Agron Duka, do të jetë i treti në listën e kandidatëve për deputet të qarkut Durrës. Në një intervistë për Adrianet, ai shpreh bindjen se opozita do të fitojë këtë zgjedhje. Në të njëjtën kohë, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste ndalet të mënyrën e organizimit të fushatës zgjedhore, duke nënvizuar problematikat aktuale me të cilat përballen qytetarët jo vetëm në Durrës, por edhe më gjerë. Një marrëveshje me Partinë Demokratike. Së pari, me fjalë të thjeshta për ta kuptuar gjithku konsiston, dhe a jeni të kënaqur ka dalë Partia Agrare Ambientaliste e kënaqur me kjo marrëveshje? Marrëveshja konsiston në një vend sigurt në listën e Durrësit të koalicionit opozitar, edhe në 11 qaqe të tjera të Shqipërisë, vende jashtë, domethënë zonës së sigurt. Por, gjithsesi, nivel përfaqësimi në të gjithë qaqet tjera të Shqipërisë. Do të thonë, nëse jemi të kënaqur apo jo, natyrisht nuk jemi të kënaqur, pra që nga momenti kur u ndryshua kushtetuta në mënyrë të njëanshme dhe u prishën ato koalicionet klasike, ne na si thosh na prishën përgatitjet që ne e deri tanishme. Ne ishim përgatitur që të kandidojmë nën sigurinë e Partisë Agrare Ambientaliste me ato koalicione të cilët mund të na bënin të mundur të merrnim të paktën 4 deputet në gjithë Shqipërinë. Tashmë në kushtet e reja të krijuara me kodin zgjedhor, domethënë të detyruar të dalim në një listë, natyrisht pretendimet tona nuk mund të ishin për 4 deputet të sigurt, sepse është atë logjike. Lista gjithsej është 140 vet, pra ngushtohet numri i kandidatëve, detyrimisht do ngushtohet edhe numri i kandidatëve që ne pretendojmë. Por gjithsesi ne mendonim që pesha specifike e Partisë Agrare Ambientaliste ishte të paktën për 2 kandidatë në vendet sigurta. Nuk u pa e arsyeshme, u negociua gjatë, rreth 2 deri në 3 ditë, me orë të gjata, dhe përfundimisht e lam këtë që unë sapo ju thash, që të kemi një në zonën e sigurt të listës së kandidatëve të Durrësit. Përfundimisht nuk merremi më me atë që kaloi, pra pyetës tuaj nëse jemi apo s'jemi të kënaqur, i përgjigjem thjesht si rutinë me që ju e kërkoni, po që nga ky moment, strukturat e Partisë Agrare Ambientaliste, unë personalisht, simpatizantët tanë, konsiderojnë të mbyllur negociatën dhe janë gati të fillojnë fushatën elektorale. Unë që nga hëna, do mundohem të kombinojnë me Partinë Demokratike, natyrisht, me Zotin Paloga, i cili është saktuar si drejtus i qarkut Durrësit nga anë e Partisë Demokratike, pra drejton listën e koalicionit, por ndërkohë nuk do lë pas dore dhe takimet me strukturët e Partisë Agrare Ambientaliste në mënyrë që të mobilizohen, që të maksimilizojmë votën për zgjedhjet 25 prillit. Si do t'jetë ndërtuar fushata këtë vit Partisë Agrare Ambientaliste, për te i marrëveshjet dhe për te i asaj që ka dhe të respektohet në Partinë Demokratike? Unë besoj që ne kemi një kaos veçantë dhe natyrisht do merrem me atë që ne përfaqësojmë. Por kjo nuk do të thotë që nuk do të shpalosim edhe programin qeverisës së opozitës bashkuar, sepse programi i Partisë Demokratike elektoral, i cili është i dakordsuar me forcat aleate, është gati tashmë për ta përdorë, pra të shpaloset, edhe ne do bëjmë të njëjtën gjë. Por fokusi jonë, natyrisht, është bujësia. Ky kod elektoral, domethënë, krijon një farë kakofonie, sepse është me listat hapura, duhet, domethënë, çdo kandidat lufton që të marrë numër votash në emrin e vetë, por nga ana tjetër kjo mund të prishë ekuilibrat brenda llojit, brenda listës. Kështu që do mundohemi, edhe me sa di unë kështu do veprohet, që çdo kandidat të marrë një zonë caktuar në mënyrë që të mos, domethënë, duke marrë çdo kandidat një zonë caktuar, atëherë domethënë kemi një rezultat të STR-s. Po kjo nuk do të thotë që në zona të tjera ku nuk është, ku nuk e ka marrë ai, domethënë, angazhim, nuk do të mundohet që të marrë vota për Opozitën e Bashkuar. Një gjë është diçka
që mund të nasi mundet nasi edhe një pasoj negative edhe ajo lufta për me marë sa më shumë vota për emrin personal. Këte duhet të mundohemi ta minimizojmë, sepse e rëndësishme është fitoj opozita dhe nuk është shumë e rëndësishme se dhe më dhënë të fitoj një emër i caktuar. Kjo bëhet me mënyrën e të bëhet propagandë. Nëse do bëhet propagandë thjesht për të kërkuar vota për emrin personal, por jo për kauzën e opozitës dhe opozitën tërsi, kjo pastaj mund të sjellë negativitet. Pra, fjalë para që ne duhet të themi, propaganda e para që duhet të bëjmë, do të jetë ajo kërkesa e votës për koalicionin opozitar, të bazuar në një program të caktuar, me premtime të caktuara, pastaj emrat le të lehen në preferencën e votuesve. Bazohet programi i partisë që ju kritikoni? Si programi i partisë së Gramit të Alisë, unë e kam shpalosur disa herë, dhe ne kemi edhe të gatshëm, jemi më para tjerëve, sepse edhe si çështje, kjo është një çështje, domethënë, nuk është një re, nuk është risi. Unë po them si e konceptoj dhe si e mendoj unë. Të gjitha forcat politike shqiptare të majta dhe djathta e njohin shumë mirë bujqësinë dhe e dinë se cilat janë pikat që e çojnë atë përpara. Kapim një, për shembull subvencionime direkte dhe jo nëpërmjet konkurimit. Pra, bujqit nuk kanë nevojë fermerët të shkojnë dhe të konkurrojnë për të përfituar një projekt. Por secili njeri që merret me bujqësi, pra secili fermer ka të drejtën që edhe pa konkurim të subvencionohet në mënyrë direkte. Kjo bëhet duke u evidentuar dhe shteti, në këtë rast shteti shqiptar, subvencionon për çdo kilogram prodhim apo kok bakti, një nga pikat. Por nuk është kjo që, domethënë, i mundon forcat politike, pra nuk po dinë se çfarë të bëjnë, sepse po thuajse që të gjithë i dinë, edhe të majtë djathtë. Ajo që i ndryshon, ajo që i dallon është kjo se asnjë nga forcat politike shqiptare, të majtë djathtë, nuk e ka pa ndonjëherë bujqësinë si prioritet. Por e ka pa si hambar për të vjel votat. Edhe kjo është faji nështë edhe i fermerëve. Sepse afërsisht gjysma e popullatës jetoa akoma në fshat. Ka zbrit niveli, dhe më thonë, janë më pak se 50% faktikisht, por janë shumë. Por ata, dhe më thonë, kanalizohen o majtës, o djathtës, japin votat o PS-s, o PD-s. Një ko, që ato duhet të kenë një përfaqësim, nështë është faji jonë, që s'kemi ditë që, dhe më thonë, ti bindim ata që ne mund t'ju përfaqëson, ose edhe ata vetë, nëse si përqejmë ne, duhet të zjerim pa tjetër një përfaqësim që të mbrojë kauzët e veta. Nuk mund të mbrojmë interesat e bujqësis, blektoris, njërës i se në mërë me atë punë, i mbrojnë ato që janë mërë me atë punë. Kjo parti, që quhet Parti Agrare, merret pikrish me çështjet agrare. Prandaj, nëse ne nesër jemi në parlament, i imponohemi kujtdo qeverie, dhe i kthejmë syt nga bujqësia. Nëse jemi në qeveri, si akoma më mirë, kjo varet nga numri i votave që ne marrim. Prandaj, pyetës tuaj që ku konsiston programi juaj, unë duhet thosha që programi ne kemi, por më rëndësishmja është kjo, që ne i imponohemi çdo lloj qeverie për të kuruar dhe për të mbrojtur interesat e fermerëve shqiptar dhe zonave rurale. Për zhvillimin e bujqësisë dhe blektorisë. Çka do të thotë në programin e Bujqësisë së Bashkuar ka hapësirë të mjaftueshme? Thash pra, nuk mungon edhe KPS-ja. Domethënë padyshim që ka, edhe PD-ja ka specialitetet e vet, por ndërkohë ka marrë dhe mendimin e Partisë Agrare të Alisë për të shpalosur një program të besueshëm, është problemi ke realizimi. Ajo që ne mund të sjellim në politikën shqiptare është që të imponojmë të realizohet programi, nuk është se do të shpikin e gjonë. Nëse fusha tjera, për shumë, ka inovacione, ku e dihon, bujësi, nuk është se nuk i dim ne se ku shenë problemet. Janë kopje thjeshta, ndërkohë që gjithë rajoni subvencionon produkte bujësore blektorale, ndërkohë që gjithë rajoni subvencionon naftën, u kujtu sot PS-ja para fushas elektorale ta subvencionojnë, ndërkohë që ne kemi 7-10 që themi duhet bërë subvencionimi i naftës. Po e njëta gjë, po theme dhe për subvencionimet direkte të produkteve bujqësore dhe blektorale. Pra, nuk është problemi i programit, i cili është gjatë gati,
do thuhet edhe fushat elektorale, por rëndësia jon, nuk diem kuptoni, që ndon pikrisht aty ku tek ajo që ti imponohemi sepse ne jemi vetë pjesë domethënë që prekemi direkt. Gjithë ata që janë antarë partisë agrarmentaliste janë njerëz që merren përgjithsisht me këtë punë. Merren me bujqësi, me lidhëri, pra ne kemi shumicën e antarëve që kemi pikërisht në këto zona. Për shembull në Dyvjak ne kemi një nukleo shumë të mirë të partisë agrarmentaliste në Fir po ashtu. Edhe në zonat tjera rurale, si edhe në zonën urbane. Po si do mos në zonë rurale. A besoni që do të merrni kaq shumë vota sa që ti imponoheni? Besoj se po. Në Durrës kam shumë besim që do marrim, por edhe në vendet e tjera ku do kemi nivel përfaqësimi siç u thash jashtë zonës fituese. Ne do kemi në gjithë në 11 qarqe të tjera të Shqipërisë. Pretendimet më dha i kemi natyrisht aty ku kemi struktura më shumë dhe aty ku, domethënë, kaso që ne përfaqësojmë preket më shumë. Siç është zona e Firit, bile ne do tentojmë që në Fir, Tiranë, Shkodër të mund të bëjmë edhe atë kapërcimin, pra të marrim bimesatarën e numrit të atyre që përfitojnë nga ajo zona fituese, që të mund të nxjerrin ndonjë deputet. Nuk them që është e lehtë, është shumë e vështirë, por nuk është e pamundur, sepse të paktën teorikisht dhe juridikisht ekziston mundësia. Nëse vërtetësisht fermerët e Dyvjakës, të Lushnjës, të Fierit, besojnë që një përfaqësues i tyre, në rastin konkret, Eduard Sharka, është më mirë se sa ndonjë që është tek pjesa fituese e koalicionit bashkuar, le ta votojnë dhe t'i japin 10.000 vota. Me 10.000 vota ai nëse shkon në parlament. Do thonë ju që e vështirë të mblidhen 10 nuk është shumë fare e vështirë, sepse ka aq shumë banorë të zonës rurale që i bie të japin 1% të caktuar të votave të tyre dhe jo të gjithë votat, sa shumë shkojnë 3-4. Kështu që e mundshme është. Megjithëse edhe nëse nuk marrin këta përfaqësuesit e tjerë numrin e mjaftueshëm të votave që të bëhen deputet, në fund fare, në fund të procesit ne kemi një kandidat në Durrës i cili konverton deputet në masën 90% të themi, edhe kemi në 11 qarqe votat të mbledhura për partinë agrarmentaliste brënda koalicionit të cilat ne hapin një background të nesër. Themi që partia agrarmentaliste ka një deputet në parlament, ka edhe një numër votash, po themi 40.000 vota. Kjo pastaj forcon partinë, edhe forcon edhe atë që thonë ju, dhe më thënë, aftësin për t'ju imponuar të tjerëve, sepse nuk është kollaj. Po vazhdimisht se mund të kesh një deputet, ti rezistosh një partije edhe me një deputet e cila vjen me 40-50 vota. Kjo, pra, dhe më dhënë, vota në shton, si thuash, edhe në forcon zërin që të mbrojmë interesat e bujqësis, blekturis, edhe të kse kauza për cilat ekziston partija agrarmentaliste. Përbëja ka të rëbuar që në cjetje dhe komisë të partijë të mba, duke se e gjenë në të gjonë përbashkët për të marrë votat të partijëve të vogla, duke i masakruar në një farë mënyre. Cilë është garancia që këtë vit kjo nuk do të ndodhë? Po së nëtë s'ka arsye me nëdhë, sepse nuk kanë edhe livërdi, dhe më thonë, se këto që thonë ju kanë rasti, kanë bërë vaki, kur ka qenë i sistemi vjedhër. Ku kanë parë që në qopë se partit vogla kishin 4 vota, kalot 2 kënje, 2 anë e. E parë janë forësu shumë penalitetet. E fokusi i opinionit të brëndshëm edhe ndërkombëtar janë tek zgjedhjet. Nuk e egzagjeroj të them që edhe fati i Shqipërisë, qoftë edhe për integrim dhe proceset tjera progresiste, janë tek zgjedhjet. Situatë, dhe më thonë, ma të vështirë politike Shqipëria s'ka pas asnjëherë. Në situatë me një parlament të tillë si që ishni, me një pushtet vendor, domethënë vetëm një krah nuk ka pas asnjëherë. Dhe gjitha këto kanë ardhur nga i sherri i madh. Sherri i madh kanë qenë zgjedhjet parlamentare 2017-s. Që besoj që duke qenë të fokusuar që të zgjidhim, të kemi pas zgjedhje cilësore, nuk do jetë më e lehtë të ndodhin procese të tilla. Po nga në tjerë, si shumë do t'ju them, nuk kanë interes partitë e mëdha, sepse këtu kemi të shi një sistem tjetër. Pavarësisht të thuet me koalicioni, po jemi brënda një liste. Kuj do t'ja vjetin votet, dhe më dhënë atyre që nga rështu brënda listës vetë. A i sistemi tjetër ka qeni tjilë që në qopë se ishte të azem PS-ja, kishte PSD-në, por nuk ishte brënda një liste.
Nëse PSD-ja, ka pasi shembul, merte votat të pa mjaftushme që mund t'i kovertoti në deputet, si me thonë, i binte ajo potenca, atëhere këtyne mund t'ja sakatoshi si që nga sakatu votat, apo dhe partive djatëta. Në asin konkret, nuk nëllë këshu. Sepse ne jemi partia gramitaliste, partia LZK-ja, PDU-ja, PBDN-ja, janë qëtë gjitha të vënë në listët përbashkët, koalicionit përbashkët. Dhe të rojnë vëdhe dhe vete. Shumë nuk ka se që ndajnë me kundështajnë e vetë politikë. Pra, kundështrinë të vëzitë dhe të jetë të tjera dhe ndërshme? Ja, nuk e thashu. Unë thashë që ambienti i zgjedhjeve, me sa duket, me sa parashikoj, dhe me thënë, falë këtu edhe kodit të ri zgjedhor, edhe situatës në cilët ndodhemi edhe, dhe me thënë, fokusit, si stash në dërkomtar dhe komtar, është me i pastër, por nuk është steril, nuk thash steril, nuk mund të menojnë që tjenë, ashtu si stonë ju të lira të ndeshme, por mendoj që do tjenë shumë më mirë se sa zjetë dhe galume. A të rësa gjasa ka që opozita të fitoj këtë zjetë? Për mu ka gjasa 100%, se mos të ndurës, që unë nuk, besoj që s'do ketë manipulime, pra thash nuk mund ketë një ambjent steril, po ambjent steril për zjetë nuk, besoj se ka dhe në shtetë më zhvilluar se ne. Unë besoj që gjasat janë 100%. Në Durrës ka një konsum të jashtë zakonshëm qeverisë Rama, ka një, si thuash, një tërheqje të atyre që po themi të fortëve, nuk po i shohim që tjenë përzirë, jemi në prakzjedhësh në skenën, në këte skenën politike edhe të zgjedhjeve, e cila ne e shpresë që zdo kemi më lidhe kajtë forta si që pa në 2017, sepse Durrësit ka qenë zona me lakuar, ju e dini që pa dhe një dosje e cila është akome në jetim. Kështu që duke parasysh këto faktor, pra konsumimin galopant, në anë tjetër besoj që të kemi një parasysh dhe akome më të mirë se sa të të kalume, të kemi një ambient diçka më të pastër. Unë mendoj që opozita i fiton zgjedhjet në Durrës, i fiton djeshëm. Nuk di të japë rezultate, po gjithsesi numri i deputetëve do të ndahet, do të anoj më shumë nga opozita, se sa nga opozita. Kur them nga opozita, përfshiktu edhe LSI-n, sepse konsiderohet një loj si PD-ja dhe aleatët një list, si edhe LSI-ja një listë tjerë. Duke të nëmër të Durrësi, në Durrës nuk ka një kryetar bashkije të zgjedhur. A ka një kërkes nga opozita që së bashku me të zgjedhje të bëshin e të zgjedhje? Po s'ka ma turp më, nuk ka ma turp. Unë e kam thonë ku gjithë më, dhe me thonë që Durrësi, sidomos Durrësi, një qytet i madhë faktikisht, një ka qytetet mladhë Shqipërisë, qytet i cili ka rëndësi të madhë dhe për ekonomi shqiptare, sepse është një qytet turistikë, vazhdon eksperimentohet duke hekët, duke vënë kryetar bashkish me emrime. Faktikisht nuk i njoh fare këto që janë, mund t'jene dhe të mire, gjënë për dalë dhe të votohen, kështu që unë mendoj që sa më shpetit e mundu duhet bërë zgjedhjet për bashkinë e Durrësit. Por, besoj që ky është një proces që nuk mund shmangë dhe bëtë pa tjetër, sepse nuk ka një kryetar bashkije të zgjedhur dhe këtu nuk hynë më ajo ideja që zgjedhjet e kaluara vendore kanë qenë apo s'kanë qenë legjitime, sepse këtu s'ka fare. Por mendoj, besoj unë që pritet edhe vendimi i gjykatës kushtetuese për zgjedhjet vendore të kaluara në përgjithësi dhe ndoshta do shihet mundësia që zgjedhjet vendore të bëhen në gjithë Shqipërinë. Megjithatë, kjo nuk është justifikim që të presim vendimin e gjykatës kushtetuese ndërkohë që Durrësi eventualisht është pa kryetar bashkije. Po në Durrës, në këtë periudhë ka pasur përmbytje në tokat bujqësore, ka pasur probleme me bletorinë. Cilat të ishte zgjidhja në kundërshtrimin tuaj që të mos përsëriteshin? Po zgjidhja, si do të thjesht duhet në gjë, nuk për shembull mbaj mend që PS-ja pati dalë me një, domethënë premtil me elektoral jo këtë katëvjeçar, këtë katëvjeçar pati vetëm tepsi e timon për katëvjeçarin e kaluar, që brënda një mandatit do të zgjidhin problemet e ujitës e kullimit dhe gjithë Shqipërinë. Që në koncept është gabim, sepse kjo është një proces dinamik, nuk zgjidhet për i mandatit, zgjidhet për mandat rilin prap. Këto kanal kullus, duhet në pastru gjithmonë,
në mos vit për vit, po të pak të një herë dy vjetë. Kështu që në këte nuk mund të zgjidhësh dot ti një herë dhe mbaroj. Me sa duket dhe me sa shihet, kanalet këllus në zonë e Durrës nuk janë pastruar. Ka dhe faktorë që janë faktorë objektivë, kur bien shihme intensitet edhe brënda një kohë të shkurtër, po varësisht se mund të kesh kanalet pastra këlluse, edhe sidomos në zonat depresive si Çokneta apo si Çolezha, mund shkaktoj përmbytje. Unë diti dalloj këta, por nuk është ky fenomen që na ndodhne. Ne vetë kur nuk bie shi me intensitet për një si kohë të caktuar, po kur bie shi normal, ne Durrës kemi vite që përmbytemi. Sepse këta, sa po marrin një mandat, me ndërsi të morin mandatin tjetër. Edhe duket sikur manipulojnë votuesit duke bërë punë që të bien shumë sy. Ajo puna me kanalet këllus është një punë që nështë të më të kërkojë Durrësit një mandat tërë. Po një punë që zbien sy. Kështu që unë besoj që ai që do vi nesër në Durrës, si kryetar bashkije, duhet bëj këtë punë për të mirë Durrësit, pavarësisht se mund të mos pretendoj një mandat tjetër. Po fund fundit do t'i lejë një vepër Durrësit, sepse është trupi i madh, që sa herë që bien shi, jo me rëmbim, dhe jo ajo që mund t'a quajmë arsye objektivet për mbytjeve, po shihet zakonshëm ne përmbytemi. Edhe është pikrish kjo sepse s'ka vëmendje. Pastaj, natyrisht, në zonë depresive, kullimi bëhet me ngritje mekanike. Duhet t'jen hidrovorët gjatë gjithë kohës, në punë, mos mungoj energji elektrike, t'jen të kontroluar dhe të rinovuara vazhdimisht me elektromotorët e tjerë, sepse kështu e bën gjithë bota. Kjo si duket nuk është bërë. Ne kemi bo, për shembull, unë kapa rrugën e plazhit, sepse kapa dhe shminë atje. Kemi ribo një rrugë 5 herë. Dhe më thëmë, imagino ti që ka dy arsye. Ose, kur është bërë herën e parë është gabim, që duhet këtë një përgjithësi, ose është bërë për qëllimi abuzimi. Të dy janë negative. Pra, të bësh 5 herë, një rrugë. A ti ke kostu dhe ke hargju para kotë. Këto para, qoj e tje, ku mund të kejnë rezultat, si që thash, ke kanalit këllus, ke hidrovoret, sepse Durrësi do të ketë një ndër probleme gjithmonë. Unë nuk them që është e vështirë, se si që thash, ka zona që janë zona depresive, janë në nivele detit që duen kullumë me ngritje mekanike, por ka dhe zona që janë bi nivele detit që si të përmbytën për jashtë të jesh, nuk pasënë në kanalit kullus, ose se eksistojnë fare. Shfaj pandemisë që sot fermerët në Divjak në kohën se nuk kanë ku të qesin prodhimet, nërsa tëri dhja të shiteshin në tremë në botëron? Êshtë edhe një arsye naturisht, sepse vërsisot komunikimi, dhe më thënë, sidomos në momentet e para pati edhe një farë keq kuptimi për mënyrën se si do dilin të rek, që janë këto nalesat, edhe këto nalesat në kohë, reflektohen, nuk është puna se ti mund t'i rekuperosh mas 15 ditës, për 15 ditës është bërë madhe kapit, se s'ke ku e shko. Me gjitha te, përveç asaj, unë menoj që është ajo që thamë fillim, dhe më thamë, bujësia në Shqipëri punon në kushtet pa barabarta, sepse mallat e rajonit subvencionohen, dërsa mallat rajonit nuk subvencionohen. Duke qenë kështu, një fermer shqiptar që në start është i diskriminuar, nësi përkapim një kile perime, për shumë, bëhet kostën e ka 2 lek, Shqipëria atje ka 1.5 lek, që në këto moment ne vejme diskriminuar. Po falë, zotën bjetojme vetëm për këte, sepse ne kemi një klim shumë mirë, bëjmë produktet hershme, kemi prodhimet mira faktikisht, sidomos në perime, edhe kemi e munu me mbjetu. Gjithësësi, nuk mund të arësojmë në ecurinë e bujësisë shqiptare, sepse ne sot, për shembull, kemi rendimente që po t'i krahasojmë me periudhat e përparme, janë 4-5 herë më të mëdha. Për shembull, në Vështari, në kohën kur unë isha agronom, në kohën e Verhoxhës, ne meshim zonën që bësh rrush në Qezmelia, në Shetel, 25-30 kujtal grur për ashtu rrush për hektar, si më qenë të morë grur, ndërkohë që sot, me në kohë të përshëmë 70-80, në fushë kohë 150, ka dhe 200 që mërë. Imaginon se që alloj rendimendi. Pra, teknologjia ka përparu, bujësia nuk është se nuk ka hecë. Por, duen, kjo është pikë kyqe dhe kryesore,
subvencionimi në mënyrë që të mos konkurrohemi që në start nga produktet e rajonit, edhe nga ana tjetër kemi një bujqësi të fragmentarizuar. Edhe fragmentarizimi fatkeqësisht po shkon akoma më tej, sepse nëse fermat tona ishin 1.1 hektar, të shenë nga lu kaq shumë vjetë, sa që të shi aji pjestar familjes që ka atë 1.1 hektarshin, në ndatë është në 2 pjesë, se kemë bot 2 kalemojt, e ka shku ferma 500, si bje gjusë hektare. Në këto kushte është shumë vështirë, sepse duke pas ferma kajt vogla, shtohet kosto e prodhimit. Shto këtu dhe subvencionimin, bëhet akoma më keq. Qoftë edhe, në më dhënë, mënyrë organizimit punës, qoftë edhe dalje organizuar në treg, se nuk është isoj, si kur ti ke, për shumë, 10 hektarë edhe kur ke 20 hektarë. Qoftë edhe reanalizimin e kulturës frutore, se hajtë të bësh menën një loj të njëzve që kanë nga 500 metra, nga 20 hektarë, një loj me ate që ka 10 hektarë. Për, në më dhënë, nëse ka 10 hektarë, atër e mund të binde që të mjëllë një loj kulturës bëjtësua, sepse kjo shkon në këtë zonë. Por, a mon qoftë nga këto kemi 20, atër është vështirë për të bindë. Kjo është një problem që nuk e ka vetëm kjo që varriqi, është edhe që vitë e kalume, edhe konë frikësit dhe edhe në tardhmen. Po, ama i gjosh e sigur që duhet pa tjetër, njerëzit që bëjmë politikat bujësore, të gjenë mënyrat, sepse kjo është një parim voluntarizmi, faktikisht, që të subvencionojnë fermeret që bashkojnë copëzat e tyre dhe për të kryua shoqatë dhe fermere. Pra t'jamin e tyre një farë prioriteti. Është bo një farë sforco, po kemi dhe ca rezultate pozitive në dërë vite, po jemi shumë keqë krasimisht me vëndet zhvilluara. Nëse fundi, emri jua gjithmonë në shtetësuar se njemi që merë shumë votë të aventurës. Mund të asë punon në sekretë? Po, nuk e di, inshallah, shu si thonë juve, dhe unë mendoj që, dhe më thonë, jam i votuar një gjohë. Për unë kam një qasje tjetër për këtë punë e votave, sepse shpesh e njerëzit gudufen shumë, kur menojnë që janë të votuar, se kujtojnë se kur janë të votuar shumë, menojnë që janë më të menqën, dinë më shumë, por nuk nëllë të këshu. Faktikisht, unë them që njerëzit që janë më afër mentalitetit të masës, që janë qikë më social si natyra, kanë kontakte me njërës në ndryshëm, kanë një bonitet brënda vetës, në është ata marrin votë dhe ma shumë. Por nuk do të thotë që këto janë të mënqur, të kultivur, atje, se për bi i shembl, njofë plot që janë shkenstarë sot, bile shkenstarë ka 35 vjeqë. Ne dimje, edhe këto gjute huja, gjusa, se ashtu i këna bërë konë të vejë, ne në mundur shumë me thonë, dhe edhe me imësut dy fjallë gjutë huja. Po sot i kejë 35 vjeqë, dinja 3 gjutë huja i flatë si Shqipë, se i ka mërru shkodhë të ne. Bere këtu të vëtohet, e ka shumë vështirë më mërë vodën. Se përgjësi unë me në këshu që, dhe në politika është shkon në unison me shoqërinë. Edhe shoqërinë para përqenë atë që i në gjanë vetës. Shtu që, natërish jam krenar, pa dërshim, po nuk e shofë si në i privilegjit modhë që unë jam i aftë. Aftësi e shprejnë diku tjetër, përshem, unë qofë se mund mjëmë mundësia të menagjoj mirë, edhe që është më kryesorja, ajo që vujmë politike shqiptara për cilën në shpesherë pëndomi që jemi në këtë lojë vorbulë, se në njësën gjithë me dhe, mos fusësh durët tek prona publike, nëse e ke mundësin dhe je në kryet saj, pra, në kryet një dikasteri. Kjo është, me thënë, shumë pëllikë u më i modhë, që mund t'i bi një politikan, vëndit ti, po qoftë dhe politikës. Falim dhe dhe ju.